Për shëndetje miq dhe mirë se erdhët në videon e radhës. Unë jam Iliri dhe sot do ju tregoj se si ne mund të gjejmë apo të rikthejmë passwordin e portalit e Albania. Pra të gjithë besoj e njohim portalin e Albania, i cili na ka ndihmuar që të marrim leje kur ishim në kohën e karantinës, por që mund të ketë shumë njerëz që nuk mbajnë mend passwordin që kanë vendosur në portal. Pra sot do ju ndihmoj se si ne ta gjejmë atë. Kjo që pa humbur kohë, le të fillojmë. Si fillim, ne shkojmë tek aplikacioni e Albania. Kjo mund ta bëni ose në telefon ose në kompjuterin tuaj, por unë thjesht preferoj ta bëj në telefon. Te kjo faqe këtu ne shtypim keni harruar fjalëkalimin dhe presim disa sekonda dhe na del sërish që ne mund të vëjmë numrin ton të kartës të identitetit edhe fjalëkalimin, po për shkak se ne nuk e dim, ne do shtypim sërish keni harruar fjalëkalimin dhe këtu ne duhet të vendosim numrin e kartës ton të identitetit. Unë po vendos numrin e kartës time, ju mund të vendosni normale tuajën. Dhe pasi ta keni vendosur, mund të shtypni këtu ku thot vazhdo. Pra te kjo faqe, ne duhet të vendosim përgjigjen e pyetjes së sigurisë, por nëse ju nuk e mbani mend pyetjen e sigurisë, atëherë ne mund të shtypim këtë pyetjen këtu që thotë keni harruar pyetjen e sigurisë. Dhe pasi ne e shtypim këtë, ajo që na del është emaili që ne kemi vënë kur kemi plotësuar formularin tek e Albania ose numrin e telefonit. Dhe mund të shtypim vazhdo. Nëse ju i dispononi pra këto dyja, ose emailin ose numrin e telefonit, mund të klikoni vazhdo. Dhe këtu ne duhet të zgjedhim një nga të dyja. Mund të zgjedhim ose emailin ose numrin tonë telefonit. Unë thjesht për shpejtësi do vendos numrin tim telefonit që kam vendosur tek e Albania kur e kam plotësuar në fillim. Dhe pastaj mund të shtypim vazhdo. Dhe këtu na thot portali pra që fjalëkalimi u dërgua me sukses. Ju do të njoftoheni me SMS për kodin ERI 4 shifror. Adresa e-mail nuk është e saktë. Ju lutem ndryshoni e-mailin në momentin e identifikimit në profilin tuaj. Pra fjalëkalimi u dërgua tek numri im i telefonit. Dhe nëse shikoni këtë që erdhi, pra më erdhi një njoftim që tregonte në lidhje me fjalëkalimin tim. Dhe pastaj shtypim këtë butonin që thot identifikohuni në portalin e Albania për të vijuar me vendosjen e fjalëkalimit. Edhe shtypim qytetar. Këtu lart mund të shtypim numrin ton të kartës të identitetit. Dhe tek fjalëkalimi do vendosim atë kodin që erdhi në mesazhin ton ose në emailin ton. Dhe mos harroni që është vetëm për një herë. Dhe
pasi ta vendosim të klikojmë hyr. Dhe këtu na thuhet që ne duhet të vendosim një fjalkalim të ri. Ne mund ta ndryshojmë. Gjithashtu ne duhet ta konfirmojmë fjalkalimin që sapo vëm. Dhe shtypim butonin hyr pasi të kemi vërë të njëjta pra si fjalkalime. Dhe pastaj ne shikojmë që mund të hymë në portalin, pra në faqen e e-Albania. Kemi gjitha gjërat që në duen. Pra miqtë e mi, kjo ishte mënyra se si ne mund të rigjejmë ose të rikthejmë pasuordin e-Albania në një mënyrë shumë të thjeshtë. Nëse kjo video ju ka ndihmuar, ju lutem të bëni subscribe, të bëni like videos dhe të komentoni nëse keni ndonjë pyetje. Gjithashtu ju mund t'ja sugjeroni këtë kanalin tim, pra mund t'ja sugjeroni miqve të tu që dhe ata kenë mundësin të ndihmohen nga këto video që jam duke bërë. Pra miqtë e mi, ju falenderoj që mundoqët. Mirë takofshim video në tjetër. Punkt.